Se është nga temat bazike të Kuranit. Shikoni për shembull në Kuran. Sa përmendet shejtani? Dhe në çfarë kontekste përmendet? Domethënë sa herë përmenden devijimet e popujve, refuzimet e tyne, dënimet që ata përjetuan, kundërshtimet bërë pejgamberëve, në boshtin e kësaj çështje është zakonisht tema e shejtanit. Shejtani i ka devijuar, ai u ka zbukuruar, ai u ka hijeshuar, ai u ka bërë me ato mjete që do t'i përmendim. Pra një temë që gëzon hapësirë kaq të madhe në shpallje dhe trajtohet me kaq fokus të madh dhe është kaq prezente, duhet të ketë edhe në jetën tonë prezente. Shikoni për shembull pejgamberin alayhi salatu wasallam të nderuar vëllezër. Në hadithe sa është prezente tema e shejtanit. Paramendoni jo vetëm në çështje madhore të besimit, po edhe çështje rutinore të përditshme. Për shembull, kur të han bukë, kur të pin ujë, mos pi me këtë dorë, mos pi me këtë këmbë, mos e bë këtë. Pse e bën shejtani, e bën shejtani? Do ngase është objektiv sheriatike Fillimisht kjo temë të jetë aktive në jetën tonë, por edhe pastaj ta kundërshtojmë çdo gjë që ka të bëjë me me shejtanin.